Mbi 3.2 milion euro dëm ndaj Kekut dhe mbi 500.000 euro shmangje tatimore në dëm të Republikës së Kosovës, ka shkaktuar ish kryeshefi ekzekutivi korporatës energjetike të Kosovës Nagib Krasniqi. Si pas dosjes së Prokurorisë Speciale të Kosovës, i njëjti akuzohet për keqpërdorim të pozitës zyrtare dhe në nënshkrimin për tregtim të energjisë me një operator ekonomik të palicencuar, Holding Slovenske Elektrane. Në akt akuzë thuhet se operatorit i mundsohet përfitimi pasuror, si dhe shmangja nga pagesat tatimore në Republikën e Kosovës dhe përpasoj dëmtimi në shkallë të madhe të buxhetit të Kosovës apo në vlerë prej mbi 500.000 euro. Si rjedhoj në dosjen e akt akuzës, thuhej se kjo kishte dëmtuar dhe diskriminuar operator të tjerë ekonomik konkurent që operonin në tregun e Kosovës që ishin të licencuar dhe i nënshtrueshin obligimeve tatimore. Në akt akuzën e siguruar nga betimi për drejtësi, thuhet se ZRE 19.08.2022 kishte monitoruar procesin e tregtimit në kohë reale dhe kishte vërejtur se pavarësisht vërejtjeve dhe kërkesave, KEK kishte vazhduar të veprojë në kundërshtim me ligjin. Pavarësisht bindjeve dhe argumenteve të cekura më lart, KEK do të respektoj përfundimisht qëndrimet e ZRE-s si një institucion i thirur për rregullim të sektorit të energjisë i emruar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës si pas legislacionit në fuqi i cili i jep këtë kompetencë. Në këtë rast, KEK do të ndërpres tregtimin e energjisë me tregtarë që nuk prezentojnë licencë apo dëshmi nga ZRE që dëshmojnë që nuk kanë licencë me që janë shtjerë të gjitha mundësit me komunikimet që kemi pasur me ZRE. Operatori nga Slovenia thuhet se nuk ishte në listën e kompanive të licencuara e sipas RBK-s as e regjistruar si biznes në Kosovë. Në mbrojtjen edhe në prokurori, akuzuari Nagib Krasniqi kishte thënë se Keku kishte marrëveshje me të gjitha kompanitë që kishin qenë të licencuara në Kosovë dhe në shtetet që kishin qenë antarë të komunitetit të energjisë, të cilat sipas ligjit për energji elektrike nuk kishin nevojë për rilicencim në Kosovë, duke thënë se edhe HSE ishte pjesë. Tregtimi i energjisë ishte bërë jashtë territorit të Kosovës dhe për atë tregtim ZRE-ja nuk kishte kompetencë. 2. Duke u bazuar në ligjin për energjinë elektrike, neni 32 dhe 3. Për jashtimin një operatori që ndikonte në rritjen e çmimeve në blerje dhe çmimeve më të ulta në shitje, që do të dëmtonin interesin e kompanisë dhe do të ngarkonte më shumë fondin e subvencioneve nga qeveria. Nga vlerësimet e prokurorit special Drem Paca është vërtetuar se Krasniqi ishte në dijeni që veprimet e tij bien ndesh me dispozitat ligjore, pasi ZRE, zyra ligjore e Kekut e grupi punues i përbën nga menaxhmenti i Kek, e kishin vënë në dijeni disa herë të akuzuarin, mirë po njëjti megjithatë kishte vazhduar veprimet, rrethan kjo që provon edhe dashnë e tij për mundësim të tregtimit dhe shpërblimit me kontrata operatorit HSE. Krasniqi ishte arrestuar më 19 prill 2023 pas bastisjeve të njësisë së hetimeve speciale në zyrën e tij në Kek dhe në dy banesat e tij. Derisa më 19 gusht, Prokuroria Speciale ka ngritur akt akuzë në gjykatën themelore në Prishtinë ndaj të pandehurit Nagib Krasniqi për keqpërdorim të detyrës zyrtare.